dashur miq, kur po bisedoja me gruan time Aiden për ftesën që më kishte bërë TEDxPrizreni për të marrë pjesë në këtë aktivitet dhe po i thoja nuk di çfarë të flas. Automatikisht dy vajzat e mia në paraadoleshencë reaguan. Babi, të lutem, po patë mundësi flit për rrugëtimin e jetës tënde. Sepse nëse do të ishim në një audiencë të tillë, ne do të dëshironim të dëgjonim rrugëtimin e një njeriu në jetë, kështu siç keni kaluar ju, sepse rrugëtimi juaj në jetë është rrugëtimi i pjesës dërmuese të shqiptarëve të gjeneratës tuaj. Unë besoj shumë në brishësinë dhe sinqeritetin e fëmijëve dhe vendosa të flas para juve sot për rrugëtimin tim në jetë. Ndoshta përvoja ime jetësore do t'i ndihmoj sadopak dikujt që të shoh pak më ndryshe gjërat në jetë. Origjina e familjes time është nga Nishi, qytet që sot frymon pas shqiptar. Në vitin e hershëm 1775-78, dhuna dhe terrori ishte i paparë në ato anë. Dhe ndodhi ajo që gjithë popullata e asaj ane u shty brenda territoreve shqiptare. Njëjtin fat e patën edhe të parët e mi. Ky fat i ndjeki për të vendosur mes Shqipërisë zyrtare dhe Kosovës së okupuar. Ky fat ndjeki edhe mu. Gjyshi im ka lindë në Kosovë. Baba im me vëllezër dhe me motra ka lindë në Shqipëri. Nëna ime ka lindë në Kosovë. Unë kam lindë në Shqipëri. Gruaja ime, unë kam lindë në Kosovë, gruaja ime ka lindë në Shqipëri. Fëmijët e mi kanë lindë në Shqipëri. Pra, ky është fati i përjetshëm që na ndjek kohë pas kohë në familjen tonë. Që është e vërteta, unë kam lindë në një kohë të pa kohë. Baba im ishte i burgosur politik në vitin 1968, kur mori lajmin që i lindi djalë. Dhe natyresht që emri im ishte i parashkruar të jetë Flamur, sepse baba im ishte njëri prej organizatorit demonstratave 68-s në Pej. Thuhet se fati parashkruhet. Nga lindja dhe deri me sot detsjakët e mia rrjedhin në të gjitha trojet shqiptare. Ndoshta ky ka qenë ndonjë ugur i parashkruar nga orakulli i Delfit, sepse kështu do të jetë rruga ime. Fund vitet 80 dhe fillim vitet 90 më gjen student në Universitetin e Prishtinës. Njëkohësisht merja pjesë në demonstrata si student i Fakultetit Ndërtimtarisë dhe të Letërsisë, por ndodh një moment që Ministria e Arsimit të Republikës Kosovës e shef të arsyeshme që mund të mprejashtoj nga studimet në Fakultetin e Ndërtimtarisë. Ndodhem herën sallën e studentëve ku bëheshin greva, herën zgafell me minator në Stantërg, në Kishnicë dhe në Vëbërt. Pas arrestimit disa ditor dhe lirimit të përkoshem, unë si trim iki dhe shkoj për në Gjermani. Jetoj vetëm 3 muaj. E pa mundshme që t'jetoj e ma gjatë atje. Rikthehem në Prishtinë, me pasion, dëshirë dhe vullnet, edhe më të madh për të bënë ndonjë gjë për lirinë e vendit tim. Fillim viti 90 më gjën në Pej. Në demonstratat e përgjakshme të ati fillim viti, ku në fillim muajin shkurt u vran 4 tripe janë. Unë, me një mikë timin sot të ndjerë, Gjemal Fetahajnë, gjindësha në organizimin e demonstratave në lagjën Kapeshnicë. Tu bohëmi për të riorganizuar demonstratat dhe aty na lindi ideja për pajtimin e gjaqeve. Kështu fillon edhe lëvizja për pajtimin e gjaqeve. Rasti e deshti që unë kjem njeri prej studentëve nismëtar të aksionit për pajtimin e gjaqeve. Dhe po prap rasti e deshti që unë nëmër studentëve nismetarë dhvi dhe të bisedoj me profesor Anton Qeten dhe Zekria Canën. Shpesherë tham vetes që kjo është gjevahiri më i qmuar jetën time. Dhe vetëm një jetë
në qovë se ka shpëtuar. Nga kjo punë e imi e në aksion për pajtimin e gjaqeve, po ju betohem se do të isha njeriu më i lumtur në botë sot. Dhuna, varfria, terrori, shtypja, bën që ne të ri të organizohemi në të gjitha mënyrët e mundshme që të mundonim, ndihmonim popullatën tonë. Në këtë kohë në pej organizohet shoqata Nën Tereza. Dhe për çudin time, këshillin nismetar i kësaj shoqate mund zgjedh kryetar. Unë isha vetëm 21 vjeçar. Nën kryetar ishte prifti katolik i pejs, dom Lorenz Nuiqi Sopi, dhe imami i qytetit i Strelcit, Ajni Ramadani. Takimet e shoqatës Nën Tereza i boni me rotacion. Herën e kish dhe herën e xhami. Sot dikujt mund t'i doket folklor, por ky është realiteti i viteve 90 në Kosovë. Aksioni pajtimeve, demonstrata, protesta, dhunë policore, kërkim për të më arrestuar, e kështu me radhë. Babai im, nga qëshori i vitit 90, për 6 muaj, u desh të paracitej në polici, zdo të hane dhe të premte në ora 14 për dhënë llogarisë ku jam unë. E unë, isha në zdo cept Kosovës për ato 6 muaj. Për shpëtuar familjen, por mbi gjitha për të shpëtuar babain tim, i cili që nga vitin 1979 dhe edhe në vitin 1984, çdo vit në fillim pranvere, merrej nga 2 apo 3 muaj në izolim. Dhe dërmohej, rrahej dhe torturohej pa mas. E unë, që në vitin 84, mas 28 ditëve të burkosës babait tim, e kisha pa babain tim në dhomat e izolimin pej dhe nuk e kisha njof mas 28 ditve, nuk mund të dorej ma. Nuk mund të përballoja ma dhe ikan nga Kosova. Nuk ikan përëndim, ku i këshin gjithë. Nuk ikan Amerikë në vendin e andrave, ku ma sugjeruan gjithë, por unë shkova aty nga po iknin gjithë. Vendosa shkojnë Shqipëri. Dhe shkova në Tiranë, aty ku andrat në kishin dërgu për 21 vjetë pa ndërprej, pa e pyt njerin e lem, pa pyt për kufi, por unë jetoja me andër 21 vjetë, a ka mundësi njëherë njetën time të shkojnë Tiranë. Shkova në Tiranë, zhgënjim, trishtim, lot, por ndokund kishte edhe pak shpresë. Unë që mendoja që isha dikush në Kosovë, që mbasha nga tjerë që njëri që ka lexu shumë, që din shumë, që po udhëheq mirë me tingje, tribuna politike, po flet bukure, po shkru në artikull në gazete. Një ditë fare rastësisht e pash se kush jam. Me një mikun tim, kishim lënë një takim me 3 vajza. Vajzat bukura, ishin shumë atreja se ne, 2 ishin fakultet juridik dhe njën në fakultetin e ndërtimtarisë, dhe natyrisht, për nga natyra, vetë mosha e donte që mi pa me një sy tjetër ato vajza. Sa po ulëm në bife, në tavolin duke pi kafe me to, unë u pozicionova aq mirë sa ta shifja ato për balë që e kisha pikas, kur shpërthej një debat as jashtë për sa struka, dhe do të thonë jo cili ishte debati, nuk ishte debati për mu, as për atë shokun tim, por ishte debati për 2 libra, për librin Dashurinë në kohërat me kolerë të Gabriel Garcia Marquez, që sapo ishte përkthyer ato ditë, dhe për librin Emri i Trëndafilit, që sapo ishte përkthyer po ato ditë. Filloi një debat i ashpër që unë që kisha studiuar për letërsi, po hamendesh e thashë çfarë ka bot. Kto ndërtimtari dhe juridik studiojnë dhe po flasin për këtë libër dhe aty e pash që flamuri duhet të heci pak indietro thonë Shqipërinë, Kosovë rikthërc dhe të merret e ti përkushtohet definitivisht leximit që tjetë i barabart më të tjertë në Shqipëri. Rasti është mbreti botës, thonin, dhe ky rast më ndodhi mua që më fjelloj pak. Latinët e vjetër thonin njëri njif vetë vetën, dhe ky rast mu më dha shancin e madhë që të njof vetë vetën. Dhe saherë e merja në dorë librin e të madhët Ismail Kadare, ra ky morë të upam, mu më kujtoj ky moment që ra i takim e upam e mora vesh sa i padishe misha.
Jeta vazhdon me sakrifica, punë dhe mund në gjitha drejtimet, sepse Shqipëria ishte në tranzicion politik, ekonomik, kulturor, shoqëror, social dhe gjitha drejtimet. Në Shqipëri, që është e vërteta, unë isha e kosovari. Që shpesh herë, kur ullë që në tavurin, unë isha ndryshe për aty në kosovarve tjere, isha pak më mirë, se isha kosovari tyre. Tjertë ishin të kësi, sepse po bonin veprimet të kësia. Kjo thëmë drejten, kjo më dërmon të jashtë masë shpirtrisht. Këtë ndarje të madhe, na kishte bërë ndarja gjysëm shekullore në mesneve, paragjykimet nga mos njohja, paragjykimet nga mos shkurja të njëri tjetrit, por na kishte bërë dhe një gjëtë tepër e madhe që ne duhet të pranojmë. Në fillim vitet 90, njerëzit e parë që shkuan nga Kosova në Shqipëri, ishin një grupi njerëzve që organizoheshin nga shërbimi sekret Jugoslav që quaj UDB. Dhe ata ishin përgatitur që të krijonin një atmosferë anti-kosovare në Shqipëri. Duke vlerësuar kapacitetet e mia modeste, vendim, Shqipëria ime, vendosi që unë të mërohem ambasador në Bosnjë dhe Hercegovinë. Natyrisht ishin emocionet pa para, sepse është obligimi madhë. Duhet përfaqësoja Shqipërinë zyrtarisht dhe Kosovën jo zyrtarisht. Për 5 vjet u mundova të bëja më të mirën e mundshme për Kosovën dhe Shqipërinë në atë vend që vetëm të merresh me diplomaci nuk është fare lehtë. Në paraqitjen time para komisionit të jashtëm në parlamentin e Shqipërisë, më lot në sy kam thënë këto fjalë. Është nderi më i madh që mbahet të mua personalisht, varrëve të parëve të mi, para ardhësve të mi, dhe gjitha tyre që unë mund t'i përfaqësoj, që sot shteti im më jep mundësinë të përfaqësoj Shqipërinë si ambasador i saj. Nder më të madh për mua nuk ka pas. Fati im prapishte që në 100 vjetorin e pavarësisë të Shqipërisë, ekzistencës si shtetë të Shqipërisë së pavarur, fatkesisht. Tisha ambasadori i parë dhe i vetëm i Shqipërisë i lindur në Kosovë. Shqipëni sa largë dhe sa e thellë ka qëndarja në mesneve. Për rrëth 5 vite si ambasadori i Shqipërisë në Bosnjë e Cegovinë, rikëthejmë Shqipëri, përfundoj mandatin dhe ftohëm nga presidenti Republikë Shqipërisë, shkelqësia e tij, Bujar Nishani, që modestisht të ofroi ndihmën time si këshilltar diplomatik për rajonin pranë tij. Por Kosova është brenga e pandarë imja, është brenga jetësore imja, brenga shpirtërore. Duke falendëruar Zotin Ilir Tafa nga Universiteti AB, i cili kam ngul për një kohë gjatë që unë të jem ligjërues në këtë universitet, unë sot për vojën time jetësore, profesionale dhe akademike dhe përgatitjen time në fushën e drejtës ndërkombëtare, po mundohem t'ju a transmetoj studentëve të Universitetit AB. Po mundohem që unë, kosovarin Shqipëri dhe ai i Shqipërisë në Kosovë, të ndikoj të studentët e mi që kudo që dalin jashtërorë shqiptare, të njifën për të mirë, ai shqiptari. Në jetën time kam pas shumë mundësi të merrem me drogë, të merrem me prostitucion, të bëhem rrugaq, dhe çdo gjë tjetër, sepse koha e pa kohë e tillësh në Shqipëri kur kam shkuar në vitet 90-ta. Unë të dashur miq zgjodha një rrugë tjetër. Zgjodha rrugën më të vështirë. Nuk më sillte fare para, por më sillte atë për cilën unë kisha më shumë të nevojë. Dinjitet dhe personalitet. Gjatë gjithë jetës time unë kam pas një luftë brendshme me veten time, se apo e bëj atë që duhet, dhe a jam duke e bëj ashtu si duhet atë që duhet. Dhe kur kam llogarit në këto gjëra, në ndimë në ka ardhë miku im tashme njërë, poeti Azem Shkreli me katër vargjët ti. Ku thot? Sikur se ta shifja vetë në sy,
se di a kisha me u puth, a kisha me u pushty. Të dashur miq, unë ju falenderoj juve për durimin dhe mirësitë që pat për të më dëgju më sot. Jem shumë i privilegjuar për këtë gjë. Por, në qofë se do më pyse se dikush qëfar mesajin ke për kjertë. Unë, fëmive të mi, Ulpianës, Kaltrinës dhe Jonit, por në përmes mesajit për fëmite mi, gjitha tyre që do të më dëgjonin, do t'ju thoja. Besoni të vetvetja juj, sa ma shumë. Vraponi pandër prej drejt arsimimit tuaj. Sa ma shumë forcë dhe besim vetvete, se çdo gjë është e mundshme të arrihet me dije, me shkollim, me personalitet dhe dinjitet njerëzor. Ndërsa të gjithë diplomatëve të ri të Republikës Kosovës dhe atyre të Shqipërisë, do ju sugjeroja një gjë. Nëse dëshironi të merrni me diplomaci, njihni sa më mirë vendin tonë, dokët, zakonet, traditat, të kaluarën dhe historinë e popullit tonë. Vizitoni çdo cept trojeve shqiptare, që ta ndjeni çdo pllan të saj si tjetë vendlinja juaj. Vetëm atëherë, kur e ndjeni çdo pllan të trojeve shqiptare si kur tjetë vendlinja juaj, ju do të jeni diplomat të mirë të Shqipërisë dhe të Kosovës. Dhe do të jeni të barabartë dhe me dinjitet me gjithë diplomatët botërorë. Të dashur miq, ju falënderoj që pat durim të më dëgjoni. Faleminderit.